Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın falendroy salavatı da selamet Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem yadır goyi. Rizë mota, preshenjeve të magjistarëve është magjistari si shërbëtor të botës së djajve, e jo shërbëtor të Allahut dhe njerëz të cilët kanë shitur ahiretin për këtë botë dhe kanë shitur imanin për kufrin. Këta njerëz disa herë lexojnë Kur'an, disa herë përmendin fjalë, përdorin fjalë tjera të pakuptimta që ti nuk i kupton. Pra aty lexon Kur'an dhe vrejnë se është Kur'an dhe aty pastaj Kur'anin e përzin me diçka tjetër. Dije se kjo është magjistar. Gjithashtu përshenjat e tyre është se këto përdorin përmendin emra duke i thirë botën e gjinve ose duke i përmendur gjinët, shejtanët me emra të ndryshëm prej emrave më së shumti që i përdorin beduh, feduh, beshm, tashm, talhuh, e kështu me radhë. Pra përdorin emra të ndryshme, të çuditshme, emra që nuk ekzistojnë as te muslimant, as te krishterët, as te çifutët, por gjithsesi bëhet fjalë emra të një bote tjetër. Kur përdorin emra të këtilla, dije se ky është magjistar dhe është bashkëpunëtor i botës së shejtanëve. Gjithashtu si shenjë e tyre është se mund të t'jape, si që është për shembull syri i mavi, ose lidhse me ngjyra të ndryshme, kje parasysh se kjo është magjistar. Këto janë gjërat të cilët të japin, i përdorin, i përmendin, bazë të së cilëve shenja e kupton se kjo është magjistar dhe s'ka të bëj me islamin dhe s'ka të bëj me Kur'anin, me sunetin. Dhe nëse ti sprovohesh dhe për shkak të nevojës tënde, shkon të dikushi, për të cilin ke dëgjuar dhe mendon se është njëri që miret me shërimin, me brashëron me Kur'an, dhe lexon Kur'an, dhe kur të shkojsh te ai, i vrejn, ose vrejn një prej këtyre shenjave, me njëherë largohu prej ti, për shkak se është bashkëpunëtor i botës së tyre, dhe do t'ja shofish sharrin ti dhe familje yte. Dhe aq më shumë do t'ja komplikosh vetit tënd jetën tënde. Lusë Allahun subhanu wa ta'ala që të në ruam të shirit të tyre, të në uzon në rrugën e drejt, për gjenet live të në abon. Wa akhir dawane, alhamdulillahi, rabbil alemin.